Hidroksidi i natriumit është një bazë tipike me çnatretësirë ujore disocohet ose shpërbashkohet duke formuar jone hidroksidi. Hidroksidi i natriumit disocohet ose shpërbet plotësisht në tretësirë ujore, prandaj është bazë e fortë. Shembujt të tjerë të bazave të forta përfshin hidroksidin e kaliumit, hidroksidin e magnezit dhe hidroksidin e kalciumit. Hidroksidet e magnezit dhe kalciumit janë pak të tërheqme në ujë, ato prodhojnë koncentrim të lartë të joneve hidrokside, prandaj klasifikohen tek bazat e forta. Vëremë se disocimi i bazave që posedojnë dy grupe hidrokside zhvillohet në një hapë.